Adel, si ishin pushimet kësaj here në Shqipëri? Kësaj herë, të them të drejtën, nuk kam bërë asnjë pushim, përpos një dite në Ullqin. Ditët e tjera kanë qenë një angazhime që kam pasur në Tiranë, që më duhet të bëj sa gjëra gati për Amerikë dhe më duhet të ikë, se shikoni jam shumë e bardhë. Nuk kam bërë asnjë pushim, po s'ka problem. Ka qenë qëndrim i shkurtër këtë herë? Ka qenë një qëndrim shumë i shkurtër. Madje ka qenë pak më i gjatë se ç'unë mendova që do të ishte. Mendova të rria vetëm 7 ditë, u shtyp pak më shumë se ç'duhet, por unë shijoj Tiranën shumë shpesh, kështu që s'ka problem që këtë radhë ishte pak më i shkurtër. Çfarë ka Tirana që nuk e ka New Yorku? Tirana ka prindrit e mi, asgjë tjetër ndryshe që nuk e gjen New York. Të gjitha i gjen New York, është ajo shprehje vetëm nënë e bab nuk gjen New York, asgjë tjetër. Çfarë ka në New York që nuk e gjen në Tiranë? Të them të drejtën, ka shumë gjëra. Ndoshta është fakti që unë pjesërisht jam rritur në New York, kam shkuar në moshë shumë vogël, në moshë 19 vjeç dhe shumë gjëra më kanë ndryshuar, ideja e lirisë, ideja e shkollimit, ideja e shoqërisë, ideja e jetesës, mua më shkruar nga New Yorku. New Yorku ka një liri të jashtëzakonshme që mendoj që nuk ka jep asnjë vend në botë dhe ka edhe një konkurrencë ditore e cila mua më pëlqen dhe më bën mirë. Ka njerëz që nuk e preferojnë, por për mua është një gjë që nuk e ka asnjë vend në botë. Ke pasur momente të vështira në fillimet e tua? Patjetër, unë kam pasur momente të vështira, kam dhe do të kem vazhdimisht në New York, sepse është në mënyrë konstante një audicion jeta në New York, sepse gjithmonë njerëz më të talentuar, më të suksesshëm se ty vinë dhe ti duhet të luftosh në mënyrë ditore, por mendoj që kjo e bën jetën shumë interesante dhe mua më pëlqen pak kjo jeta jo shumë e thjeshtë, jo shumë e qetë. Sapo je diplomuar në Universitetin Harvard, na tregon rreth kësaj eksperiencë. Të diplomohesha në Harvard, e kam thënë përpos se ishte një ëndër që nuk e kisha me thënë të drejtën, ishte një ëndër që u realizua. Ka qenë një eksperiencë e jashtëzakonshme, sot që e mbarova, në momentin që e mbarova thash o zot faleminderit, kjo ka qenë një nga gjërat më të vështira që kam bërë. Tani që e mbarova më ka marrë malli dhe po shikoja, po kontrolloja për një master të dytë. Por është një eksperiencë e pandashme, fatmirësisht ti je në koneksion në lidhje konstante me njerëz të Harvardit, ato kanë një klub shumë të bukur, Harvard Club New York City, që ne mblidhemi shpesh, takohemi dhe kujtojmë momentet e shkollës dhe gjej ato njerëzit e duhur që un kam qef dhe për diskutime të ndryshme. Si ka qenë procesi i aplikimit dhe pranimit? Procesi i aplikimit ka qenë kaq i gjatë, mos them që më ka marrë 6 muaj, kam kaluar 5 provime, përpos letrave të rekomandimit, përpos rezumes sime dhe përpos notave të shkollës së lartë, që fatmirësisht un kam qenë ekselente, por ato donin dhe të kaluaj 5 provime, të cilat kaluan me sukses dhe vra pjesë. Çfarë të ka bërë më shumë përshtypje nga mënyra e mësimdhënies atje? Më ka bërë shumë përshtypje në Harvard nga mënyra e mësimdhënies një lloj lirie absolute që jepet studentit për të thënë mendimin e tij. Ne kemi pasur shumë pedagog, madje në një rast ka pasur pedagog të një lënde e cila quhet leadership, pra që krijonte politikanë, si të ndërtosh politikanët e ardhshëm, dhe të dy pedagogët ne kishim dy pedagogë. Dy pedagogët ishin kundër njëri tjetrit. Njëri ishte republikan, tjetri ishin demokrat, por ishin të dy shumë shok të ngushtë dhe ato i shprehin shumë lirshëm mendimet e tyre në momentin që një student, por i jepni gjithashtu edhe liri studenti që të shprehë plotësisht lirshëm për mendimet e veta. Pra, nuk ka asnjë lloj problemi dhe nuk ndihesh në siklet se ke një mendim ndryshe me pedagogun tënd. Dhe kjo më pëlqen shumë, sepse ato e pëlqenin dhe futin një lloj debati. Nuk kishte liri fjale. Të kanë krahasuar ndonjëherë me personazhin e ligjërisht Bjonde? Më kanë krahasuar me Elwood edhe në shkollë, sepse sigurisht edhe sot kam veshur pink, nuk e di pse e pëlqej shumë vesh pink. Më duket një ngjyrë shumë femërore, ndoshta edhe nga që jam bjonde, mendoj që më shkon. Më kanë krahasuar edhe në shkollë, se unë shkoja me pink, me strilapsin tim pink, me çantën time pink. Dhe ishte një gjë e lezetshme, por edhe më pëlqen. Nuk ka asnjë gjë, po edhe këtu në Shqipëri më kanë krahasuar. Një thashë them që thuhet për ty është se je vajza e një babai shumë të pasur. Po, dhe kjo është një temë që e kam diskutuar, do doja shumë që i matë ishe një baba shumë i pasur, dhe pse i matë është njeriu perfekt për mua me gjitha gjërat që ka tani. Unë vi nga një familje normale, jam rritur në një mënyrë normale, fatmirësisht
kam krijuar shumë aftësira për veten për të bërë gjërat që bëj sot, siç është kur vjen puna te karriera ose tek shkolla që kam bërë. I mat ka qenë normalisht suporti im numër 1, por më vjen keq të them prap, nuk është një babai i pasur, është thjesht babai. Je gjithmonë kaq solare apo ke edhe ti momentet e tua kur nervozohesh? Unë jam shumë nevrike, por ndodh rradh, por edhe kur ndodh është like një sekond, jam nevrike dhe e harroj, madje mund të harroj edhe për çfarë jam zënë, ndodh shumë shpesh. Kështu që por pjesën më të madhe të ditës unë jam shumë solare dhe shumë pozitive, e shoh jetën diell, gjithmonë i shoh njerëzit shumë të jashtëzakonshëm, nuk ja shoh askur gabimet madje. Çfarë të nervozon zakonisht? Bëhem nevrike në jetën e përditshme për njerëzit që lëvizin shumë avash, për gjërat e avashta, ose kemi lënë një takim dhe dikush është shumë i avash, duhet vi një orë më vonë, ose ndoshta kjo më ka ardhur pak nga New Yorku, se në New York ne gjithkohës nxitojmë, ti nuk do të shikosh kurrë njerëz në rrugë, unless nëse janë turist, të ecin në mënyrë të avashtë. Ti në New York duket sikur është një miting dhe jeta është shumë e shpejtë, edhe mua pëlqen jeta e shpejtë. Kush e bën jetën e avashtë, më jep pak kështu si siklet. Je fëmijë vetëm. E ke ndjerë ndonjëherë mungesën e një motre apo vllai? Unë jam fëmijë vetëm dhe jam shumë e lumtur që jam fëmijë vetëm. Do të që jam rritur e mendoj 2 herë do doja të kisha më shumë motra e vëllezër, por mua tezja më ka lindur një motër dhe një vlla dhe i quaj si fëmijë dhe kam edhe 2 shoqe të ngushta shumë të mira që e kam jetën shumë të plotësuar dhe mendoj që nuk më edhe sot e kësaj dite them që jam mirë që jam fëmijë vetëm. Dim që prej kohësh je në një marrëdhënie të konsoliduar. Së fundmi kanë munguar postimet në rrjetet sociale. Ka diçka që nuk shkon? Jo, nuk ka asgjë që nuk shkon. Vazhdojnë të njëjtën marrëdhënie të konsoliduar. Thjesht, si keni parë, jeta ime është vendosur plotësisht në fokus të kërcimit dhe më pëlqen që ka rrjetet sociale të mia të dedikohen sigurisht karrierës sime, kërcimit në këtë rast, sepse kam parë që njerëzit realisht më shkruajnë shumë dhe më thonë Adela poston më shumë video kërcimi, njerëzit pëlqejnë artin dhe kjo është që e bukur. Gjithsesi partneri im shkosh është një person publik, unë kurse kam nxjerrur publikisht, thjesht kam treguar, nuk është mbajtur e fshehur, por nuk është nxjerrur publikisht. Kaq. Çfarë do të jepi fund një marrëdhënie? Një marrëdhënie do të jepi fund në momentin e parë që ka një mos respekt mes çiftit. Mos respekti është një gjë shumë e madhe. Është ndoshta pak më e rëndësishme edhe se dashuria në një marrëdhënie, se dashuria ndjenjat krijohen, por mos respekti është diçka që ngel shumë thellësisht dhe për këtë do të jepja patjetër fund. Çfarë të tërheq më shumë tek një mashkull që merr vëmendjen tënde? Më tërheq më shumë tek një mashkull sigurisht që në fillim është dedikimi që ka ndaj teje. Unë jam rritur në një familje shumë të shëndoshme, një baba që ka qenë shumë i kujdesshëm dhe madje ju e pat sot i madh që unë mos parkoja erdhi më sobri, që unë mos dosha gjëja parking. Pra jam rritur në një mashkulli që më ka bërë jetën dritë. Unë i them faleminderit që ma dhe jetën, faleminderit që ma zbukurove jetën dhe më tërheq një mashkull i cili njësoj si jo si i mat, ka tjetër një formë dashurie, po tjetë shumë i kujdesshëm ndaj meje dhe patjetër pastaj inteligjenca. Nëse nuk është një person që mund të bësh diskutime konstruktive të debateve të ndryshme, është një gjë që unë nuk do ta toleroja dot. Jeta në Amerikë si është rutina jote? Jeta në Amerikë është fatmirësisht, unë e bëj fatmirësisht unë e bëj vetë oraret e ditës sime, kështu që zakonisht çohem pak më vonë, ndoshta nga ora 10 dhe jam në mënyrë konstante në kërcim për 4 deri në 6 orë, duke u stërvitur për vete ose duke trajnuar njerëz, të cilët duhen janë profesionistë që kanë nevojë për ndihmë dhe më pas ditëve unë punoj me paktën deri më sot kam punuar me një politikan i cili ka qenë demokrat dhe po kandidonte për të qenë pjesë e Senatit, tash në shtator do të punoj me një politikan tjetër. Pra mbasditja ndahet në politikën dhe paraditja është në kërcimin. Nëse nuk do të merresh dot më me balet, cili do të jetë profesioni yt? Profesioni im është i shkruar, unë prandaj studimet i kam bërë për shkenca politike, qeveri dhe marrëdhënie ndërkombëtare, sepse është një pasion dhe një dëshirë ime shumë e madhe dhe janë një uri që kam që dua t'i vë në përdorim. Unë mendoj që kërcimin do ta vazhdoj deri në momentin që unë mendoj të arsyeshme, jo deri në momentin që të më lën këmbët. Kjo ka qenë gjithmonë synimi im, që dua edhe pak të kërcej derisa të jem e fuqishme dhe pastaj plotësisht do të dedikohem politikës. Ka një projekt që do të sillte për një kohë të gjatë në Shqipëri? Duhet ishte diçka shumë e rëndësishme që lidhej me kërcimin, ndoshta me politikën gjithashtu, por një të ardhme pak më të largës sa tani, pasi nuk dua ta ndërpres këto momentet e mia të kërcimit të kompeticioneve të shfaqjeve. Ndoshta një gjë shumë e madhe në kërcim, por e shoh që është shumë e rrallë për të bërë në Shqipëri, sepse Shqipëria ka ca gjëra të tjera parsorë para artit, edhe kjo është okay, nuk ka asgjë problem. Në Big Brother, e ke parë ndonjëherë veten
tjetrin, çfarë do të sillje ndryshe? Në Big Brother kam qenë mirënjohëse për gjitha ftesat që më janë bërë për gjitha edicionet. Në fillim nuk e kanë menduar, edicionin e fundit e kam rimenduar futjen në Big Brother, për faktin e vetëm sepse doja të provoja vete, doja të provoja Adelën dhe siç ju e thatë, unë jam fëmijë vete dhe doja që kresum të jetoja unë në një komunitet në një shtëpi me shumë njerëz, nuk e imagjinoj dot. Dhe deri në moment të fundit, pasi e burat në peshore, mendoj që çfarë do të humbja ishte shumë më të mëdha se çfarë do të fitoja nga Big Brother dhe mendosa që jo. Adel, faleminderit. Faleminderit.